dialogun Kosovë-Serbi për normalizimin e marrëdhënieve e kanë sjellur në një gjendje stagnacioni, gjithsesht në disa aspekte edhe kthim prapa. Kur them kthim prapa, mendoj në diskursin e palës kosovare, e cila në mungesë të unitetit të spektrit politik dhe institucional, segmente të caktuara institucionale me provimin e disa ideve që kanë vënë në epicentër të diskutimit çështjet tanime të qarta, me propozimin gjithëpërfshirës të presidentit Ahtisaari dhe me Kushtetutën e Kosovës, njëkohësisht duke shpërfillur momentet më të rëndësishme që kanë sjellur pavarësinë e Kosovës, siç e përmenda pakoja e Ahtisaarit, Kushtetuta e Kosovës, mendimi gjithsesht konstatimi i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë lidhur me atë se shpallja e pavarësisë së Kosovës nuk është dhe nuk ka qenë në shpërputhje me të drejtën ndërkombëtare. Nga ana tjetër, Serbia, kur jemi në këtë kontekst, Serbia e ka keq përdorur skajshmërisht mos unitetin dhe pa përgatitjen e palës kosovare, sikurse edhe divergjencat e faktorit ndërkombëtar kanë ndikuar që të inkurajohet edhe Serbia që të bëjë një fushatë të egër për ndaljen, mos përfilljen e pavarësisë Kosovës, ndaljen e njohjeve, madje edhe tërheqjen e njohjeve nga disa shtete që ato tani më veç e kanë bërë. Dëmet e luftës janë anashkaluar. Kam përshtypjen se përveç oportunitetit të Brukselit, edhe nga ana e palës kosovare ka munguar vendosmëria për të ngritur këtë çështje. Është për të brengosur që në kuadër të diskursit për temat e mundshme që do të trajtohen në të ardhmen e afërt, në kuadër të një marrëveshje të mundshme gjithëpërfshirëse midis Kosovës dhe Serbisë, aty këtë po përmenden edhe çështjet prancore si temë që duhet të diskutohet. It will be a path towards a bottom-up normalization. A short review. I was invited also as a German, and so I'm proud to have a German example. I entered policy when we started, or there was started, a historical experiment in Germany. It was called dialogue, a change through rapprochement. At this time, Willy Brandt, the famous German chancellor, said that and started a process in politics which was never done before in Europe. Never, ever. Çështja e parë e cila nuk ka ndryshuar është se kemi 4 rrafshe negociatore brenda Kosovës, nga kosovarët. Pra e kemi presidentin i cili ka kohë është angazhuar në një proces personal negociator, me platformë personale negociatore, e cila është identifikuar me ndarjen, këmbimin e popullatave, më vonë është quajtur korrigjim, ka pasur emra të tjerë, por parapërsisht është kjo. Kemi pasur edhe brenda këtij konteksti, kemi pasur gati 2 vjet, ndoshta edhe më shumë, një angazhim të presidentit pa ndonjë mbështetje politike, pa jo më konsensuale, por pa mbështetje bazike politike për zhvillimin e negociatave. Kemi në 4 muajt e fundit kryeministrin i cili zhvillon një rrafsh të vetin negociator. Fillimisht ka qenë ideja e qeverisë që të vendoset taksat, tash më shumë po identifikohet me vetë kryeministrin taksa 100% ndaj prodhimeve të Bosnjë-Hercegovinës dhe të Serbisë. Dhe kjo taksë nuk ka të bëjë me ekonomi, është krejtësisht politike dhe ka të bëjë realisht me hapjen e një kanali të veçantë negociator
veçantë apo jo, do t'jetë, por hapja e një kanalit, një rrafshi negociator, i cili veçohet nga ky i presidentit. Kemi delegacionin shtetëror i cili është formuar nga partitë e pushtetit dhe PSD-ja, dhe ky është një zhvillim i ri, një kanal i ri negociator, i cili sjell platformën e cila duhet të votohet në parlament dhe ligjin për negociata, dhe kjo është një kanal i cili veçohet nga presidenti, veçohet edhe nga kryeministri, sepse nuk merret me çështjen e taksës, siç dini taksa është negociat më veti, por përpiqet që të krijojë një peshë më të madhe specifike brenda parlamentit të Kosovës dhe të marrë mbështetjen brenda parlamentare. Dhe kemi LDK-n dhe lëvizjen vetëvendosje, të cilat nuk marrin pjesë në këtë proces, por duke mos marrë pjesë janë kanal negociator më vetë. Gjithsesi pa LDK-n dhe lëvizjen vetëvendosje, Kosova nuk mund të llogarisë që do të ketë njerëzshmëri, dhe pa njerëzshmëri Kosova nuk do të mund të negociojë, të arrijë një marrëveshje e cila do të jetë e implementueshme. I'm starting with my own story because my own story matches in some ways what's happened with Kosovo internationally more recently. I'm from Belfast in Northern Ireland myself. My home country has been the subject of a peace process that has gone on for many years. Things looked okay until a couple of years ago. And now, because of Brexit, again, things have become uncertain. We have no government in power. We have negotiations that seem to be happening somewhere else, from which we, citizens in general, are excluded. I'm observing this from Brussels. I've been in Brussels for 20 years. My first time in Kosovo was in March 2000, almost exactly 19 years ago. Again, the result of a kind invitation from Mohammed Mustafa. It made a very big impression on me. I came back to Brussels realizing that Kosovo was going to become independent, and it was necessary for the EU to adapt its policy to that reality that had been created on the ground. And I must say, as one of the first people in Brussels to make this point, many people thought I'd gone too far. I worked at two think tanks, the Centre for European Policy Studies and the International Crisis Group, and then for another group called Independent Diplomat. I was very engaged in the situation here in the years between 1999 and 2008. And if I can say one thing that is mine, I think Article 1.3 of the Constitution, in which Kosovo commits itself not to seek unification with any other state, I think that originated in a short paper that I presented in Brussels in the year 1999. Since 2008, my life has moved on. I've been back here only twice, 3 times now, for conferences. My work since then included also advising the government of South Sudan on their pathway to independence. I think I'm one of the very few people who has given advice to Montenegro and Kosovo and South Sudan, the last 3 countries that became independent in the world. Dakle, ono što je primećeno od samog početka je faktički da je 2018. godina iz mog ugla viđena u stvari kao godina propuštenih prilika. Imali smo mnogo toga pred sobom, izgubili smo je, nažalost, bespovratno, i mislim da smo postigli, mislim da smo tu godinu negde propustili za postizanje, ako ništa drugo, jednog konsenzusa na obe strane, i u Beogradu i u Prištini, o tome šta je zapravo konsenzus i šta on zapravo treba dugoročno da znači po pitanju stabilizacije prilike u odnosima i između Beograda i Prištine, ali i između samog odnosa Srba i Albanaca na Kosovu.